Festimeve të ditës së verës këtë vit në Durrës janë shtuar edhe ndezjet e zjarreve, mbrëmjen e 13 marsit, si një formë për të ndarë nga dimri. Në periferi të qytetit, në zonën e Ish-Shkonetës dhe në Shkozet, kanë qenë të shumtë ata që kanë zgjedhur të bëhen pjesë e tyre. Por, siç tregon këtë video të mbërritura për redaksisë sonë, zjarret e ndezur kanë bërë që edhe tymi të përhapin në të gjithë Durrësin. Këto zjarre, në dallim nga të tjerët, janë të rrezikshëm për banorët e zonave dhe më gjerë. Shkak është bërë, sipas qytetarëve që kanë sjellë këto pamje, fakti që janë ndjekur edhe goma automjetesh. Tymi zi për hapur në qytet mbrëmjen e djeshme në këto kushte rezulton i dëmshëm. Në Durrës, dotja mjedisore është e pranishme prej vitesh. Ky episod ka kontribuar në rritjen e nivelit të saj, që në qytetin ton, edhe pak të zjarre, është te jeti lartë. Thank you.